Mirëmëngjes, të lutem shikues Klanit, dëgjues të Radios Klan 92.9 FM. Ju përshëndesim të gjithëve në këtë mëngjes i cili ka vdier, sikundër që shikoni, i vrentur edhe me pika shiu që bien, domethënë që ndoshta edhe shtohen, po parashikohet jetë ky lloj shiu pak a shumë shi një traçëm, që thuajse gjatë të gjithë ditës së sotme. Temperaturat aty aty me dje, me përjashtim të faktit që bien me 2 gradë, po nuk është se do ndihen shumë. Kështu që kalojmë sot një mëngjes gati-gati vjeshte, gati-gati pranvere dhe shkret normale. Pra shiu, ja, me këto pika, shikojnë një pak, me këto pika vilon bie. Qka do të thotë që çadra është e pashpangshme, mundoni me një çadra të lira, dhe më thënë, që mos kushtojnë shumë, sepse është sigur që do i harroni, diku, me gjitha të nuk i dje. Të dashurmi që sot jemi e martë, data është 26. 26 mars 2024, e eksakte ora është 7, dhe si çdo mëngjes mos harroni dhe nxitoni një orën e parë dashur miq për të prenotuar numrin tuaj në 069 40 41 003, lidhur pikërisht me këtë temë që tashmë ka dalë në ekran. Ndërkohë, shikojeni edhe në Facebook-un e kanalit, ja ku është tema. Dhe pyetja është kirurgjia plastike është vetë përmirësim apo një kotësi e panevojshme? Kjo është një pyetje domethënë që ka goxha argumente, si pro dhe kundër, ndaj zgjidhni tuaj dhe bujrum në 069 40 41 003. Nxitoni sa më shpejt sepse çohet gjithë nga gjumi, edhe bëhet dyndje e madhe. Argumenta. Kirurgjia plastike vetë përmirësim apo është një kotësi e panevojshme? 069 40 41 003. Mirë shumë. 069 40 41 003. Telefonata e mëngjesi. Mëngjesi, Aldo. Ku shini nga fisti? E qeremi nga Durrësi. E qeremi, a? Po. E qeremi, si jeti familje? Mirë, si jeti shumë jashtë. Mirë, këte nga neve ka shi, po atë nga Durrësi? E njëta gjë është. E njëta gjë. Hajë se nesër të parashikohet bëhet vapja madhe shumë. Pra në qofë se sot maksimale është 19, nesër i bjetë jetë 26. Shumë parashikohet, a? Së po mërët veshmonti dhe qërem nese. Po thoi që? Aldo. Po. Kirurgia plastike për mu është kot. Po pse është kot, be? Po, rrjesht nësit ka bërë natyra. Po pse, më kur ke mundësit përmirësohesh? Është gjithka falso. Nuk është e jotja. Së është e jotja, po andjesh mirë vetë. Është e nuk e di së të dënë, po mirë nuk është. Ti thua që duhet testi me kalën, mos pike benzi. A bëja? A, përsen. Pra, më, si që është, oti? A bëja? Po. Mirë, la, si dush. Në argument kja, po ja? Jo, la, jo. Nuk bëhet fjellë për argument. Mirë, si të duash. Oke, të falenderoj shumë të referatë në rofshë qofsh, nërkohë, ja të kemi në Gjirokastër, Angji. Si është koha në Gjirokastër, Angji? Angjit, koha gati për shi, Aldo, gati për suferin, zëmra ime. Për suferin, vërtet? Aha, le mos pojt. Sigur nuk frin e erë. Frin, zëmra ime. Edhe erëm të dhe koha është gati për shi, ja do shikosh ti për 5 minuta të fillojnë të betë zjarë këtë. Jo se shoh pemët, apo është era still? Frine. Ja do ta shohësh pak. Tani fillon furtuna but, tani ndalon për 5 minuta prapë. Ah, në rregull. Çfarë dajmë shurbane kemi nga Gjirokastra? Ja, do të thotë Anxhi, ori në Albanën njëra ato bukuroshe si kam. Po pyeti më se më numrat e telefonit ke pyeti, si janë? Ashtu. Tash më lajmet urbane këtë Amoraldo, do të thotë Anxhi se ç'bëhet në Gjirokastrën tonë. Ha. 15 të rinjë Aldo kanë zhgënjyër spektatorët Gjirokastrit. Qarë të timi? Ja, të të thotë Angji, përë të mbëdhjetë të rinjë, ja, dë gjojë e këtu të thotë Angji, se të shfar kanë dodo të rajime. Po, hapra, po, presim. Datën 21 mars, ishte dita botërore e poezisë zëmrajime. Po. Dhe 20 të rinjë, supozohet të ishi në teatrin Zini Sako për të bërë një mbrëmje poetike. Tematika ishte e lirë që çdo kush gjithë nga një poezi dhe ka reciton të aty. U mblozën pak fund njerëz aty Aldo për të parë një mbrëmje poetike. Dhe si përfundim? Dhe erdi njëri Aldo, 5 veta vetëm Aldo, 15 të tjerë nuk u shfaqën fare sepse mirë gjeti justifikimin
që o, nuk dajtë do të kam emocione, tjetëri s'kam veshjen e duhur, gjetën 1001 justifikime dhe nuk erdhen morajdo dhe mërzitën spektatorin Gjiro Kastrit mos zëmra ime. E vujti shume? U mërzitën godua, e do të të prishtë të shikoni një atmosferë të për të këmëtë. Nuk e dija, dhe unë të një me 5 veta, mo Flori. Nuk e dija që e vujti shumë. Iku, tjetër që? Të përë. Ja, të thot Angji. Sop. Ditën e djeshme, e shtata e, kishte orën e dytë fiskultura, Aldo. Po shumë, ja. Të tërë dollën jashtë për të luajtur, mire po, një qitë simpatik, gjeli brënda në klinas mora, Aldo. Hami, ha. Ata të brënda, si luan të bënin dashuri, kur pasit, kur dhe ro? Një lorë pastrues, ja, mora, Aldo. I shikon pastruesja që putheshin aty me njëri tjetrin moraldo, e të revoltohet pastruesja u bët juve e more bebella që ti të bëni dashurit shka që nuk të mosht, për jam të urgjën luani ja bëri pastruesja të për revoltuar. E qartë, po qa mosh ishin këto? E shtani, tani ishin dikut e 13-14 vjeca. Uë, korba. Dhe bënin dashurit që ka mërë zëmra ime brënda në klasë që të sirë dhe ati edhe të tua të për edhe voltuar Aldo ishan madje ata i thoshin nuk duham të largohemi jemi për bukuri largohu ti i thoshin të tua u revoltua ja futi dhe me fshes në kokë Aldo ua dashurim e fshes po ndërkohë që Gjari që të tregon të burërin Moraldo i put një grush në surat dhe e dhe i qën me vrapë zëmra ime. Ja këto pojën. Këta unë dana po vazhdojmë bashkë prapë? Ata vazhdojmë punën e tyre, por tetua ishë që të sojë në momentet e tyre. Edhe tetu ta një, apo? Tetua është grua me ndere, me namus, të viteve një, Aldo, zduan t'ja din më për këtë të nështë të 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 pranojnë, Aldo. Ok, tjetër që kemi? Ja, këto bëllë, ja, o të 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 angjit, tani. Top, ha. Banorët e Gjirokastrës ngrënë zërin se disa ura po rezikojnë shëmbjen në qarkun e Gjirokastrës. Si shkak i kushteve të këqija atmosferike, këto ura degradohen dhe për të mos mbetur problematik duhet me pa tjetër të restaurohen zëmra ime. Bravo, tjetër kemi? Ja, 50 familje në Gjirokastrë po vuajnë me mungesën e ujë të pishën. Banorët shprehen të për të revoltuar se deri tani nuk ka vënë dorë njëri. Në regull, në regull. Jeton të kanë gjetur mënyrat vetëm për të pirë ujë në përmjet pustit moral. Ashtu do vazhdojnë. Po se ngritë në zërin, ashtu do vazhdojnë. Mirë më tra, të lumë shinduart në mahnite. Ecimneve, ora është 7:11 minuta. Mirë shumë. Telefonata mirë mëgjesi. Ku shini nga pristi? Seferi në Gjirokastrë. Po, Sefer, hama? Po. Qa ke? Palo, ko... Palo, ko, mire dhe te. Tu uroj për emisionin. Rosho, vla, falenderit. E të pak për temën. Aha. Pak për qatë, shpo? Këto operimet plastike mua nuk më përgjenë fare. Le... Tëri njeri u ato si që ka për zoti, jo ndrak buzot, jo veshët, jo drejt me të birë. Po qatë ke që ka të betë përmërsohet? Jo, nuk është gje mirë për njeri që për të kushtë. Po është e keqja? E keqja. Aha. Se keqja s'ka më për leja njerin si që ka për përndia. Po pse mërë kura i ka mundësit të vetë përmirësohet? Mi po, kush është në njëj që është pare... Do të bëhet i bukur, le të bëhet. Po të bëhet, më pse më zbëhet, e? Qa të keqe ka? Jo, më shka të keqe, po që e mira është... Po mi më ti, ku qohësh nga gjumi, a lahesh, a kryesh? Po. A regulohesh, pse regulohesh, a dini si që? Po shëmbull. Mirë, më mirë, po këto perime së më përqenë mua si njëri. Jo që së përqenë të e mora veshëm, po ku është e keqja thash? Të keqja nuk kamë. A, në regu.
Mirë, mirë se falenderoj shumë për telefonatën vllai. Provojmë tjetër. Telefonata në mëngjes. Në mëngjes Aldo. Kush jeni nga Fisti? Oli nga Fieri. Po mi Oli. Ju uroj një ditë të bukur, po. Ai të bukur më. Modi mirë duke qenë drek tha, po. Amen. Unë për temën do të flisjen që... Po, po, urdro. Shumë mirë bëjnë, për mua nuk kanë dojë gjëtë keqe. Po, pra. E mos t'i korrigjojnë defekte që kanë fitirë, si hundër, në veshët. Po, të kënë kujdes ku vend. Qarë thua? Se vend të disa që nuk janë profesionista, i bëjnë buzët dhe lartë i të munda buza. Si viç? Si viç, nuk i shikon dot. Edi, edi. Për qa e do të duhet, qa t'i pudhish vë se gjurës? Kush e di, qa që dhe ka? Kush e di, kush e di? Kurse këshu le të rëgullojnë, kam edhe një gjithë tjetër. Qa kemi? Jo të gjitha se jam bërë një vityrë si kopi 5. Si... Një vityrë të gjitha. Si e the atlapin si... Si kopi 5 të është. Kopi 5? Kush është kopi 5-a? Ashtë të i thonë një fjale. A, si kopje? Ne. A, copy paste, copy paste ashtë. Ja dha nga natoli paste ashtu. Shkurt. E the nga turqisht, ja. Ne, nga e tërpër. Në rego. Isha vjetër. Minima tra. Jo t'i gjitha një fityr. E qartë, qartë, qartë. Kus, bëjnë atë të vetën. E, duk bëjnë vesh kur shpyra. Usë paran mra pa. Kush e shefi, kush e shelvana, kush e një fityr. Po që ke drejti. Po fitoj njëra tjetërën. Po që ke drejti. Se kur i ka bërë fabrikë. Mirë në vana i morën qafta njërës. Mirë, motora, shumë falenderoj për telefonatën, të urojë gjithë të mirat. Telefonata tjetër, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, si u gëllive. Falenderoj juve. Mirë, Baci, jam nga Italia. Buongiorno, Baci. Buongiorno, Baci, buongiorno, 24.000, Baci. Për temë të një. Po, blej. Kirurgia plastike nuk më pëlqen, me thonë drejtën. Pse më rele? Se, të shi, unë desha me thonë diçka, po mase bi gabim. Ndoshta mund të dishtë gabim. Të shi, njerëzit, ne jemi ndarë, njerëz mirë, njerëz pak më të mirë, njerëz qurë që janë. Si që ka bërë përëndia? Po, si që ka bërë përëndia. Qo që njëri ju ka një defekt vogël, edhe mund të regulloj, së është një diqka keqe, të pasë një përinë me tim. Po. Një defekt i vogël, po jo exagjerime të maja. E marrë vesh. Po i shumë. Varët si ndihet më mirë ajo burë. Po mirë, ajo normale, se shtë një të boja të që do vetë. Pasaj trupin e vetë është të bo? Po, ashtu është. Pra ne bëdhena. Menimi është më ashtë që ofse ka një defekt vogël, mund të reguloj. Po varë që a qërit vogël? Ne i hunë shtremët, ne i... Ne i butë barme, pa. E kuptova, e kuptova. Kjo është menimi imë. Grazie, Baci. Një defekt vogël mund të boj. E qartë. Grazie, Baci. Bona gjornata. Ate, thank you very much. Mirë shumë. Tani. Lindi dhe Venera ndorën sërish një këngë të re. Telefonata me mëngjesi. Me mëngjesi, zotëni. Kush jeni nga Prishti? Lush nga Shkodër. Po, Lush, ordra. Po flasim për nërhime në trupin e njeriut, plastika, që pa i thujnë kësaj punë. Kirurgia plastike, po? Ha? Kirurgia plastike. Ha, po që me bo atë mërkurë të falë, zotit ka falë. Pse me nërhyme atë me qitë sharvedit në trupë? Po pse mos me ndërhyj është pytja? A, pse mos me ndërhyj? Po? Po ignorancë është me ndërhyj. Êshtë ignorancë të ndërhysh, a? Pa, ka falë zotin, lene original që ka falë zotin, mërë, përse nuk zbukuron kërkushme që thikat dëmëtër, që da qitë bashkë pjesë në trupë tonin, ose një gjilë po ne bashkë truhet ton jetën. E qartë, dhe më dhe ne parë... Pa të modin zëtë, i këtë të kesh kjartë prej mejët. Prej te e po? Se të nërhin për shemë një vrëndësin, zotit lëmë të për të qërëshi, ty dhëmëveni. Ko ke bëjë gjilbon? E qartë. Në regu, mendimi jytë është, në regu. Trujti modhë zëtët avrim, zotit bërë, ty është të stonë. Gjithashtu. Telefonata me mëngjesi. Alo, mëngjesi. Kushin nga Fisti? Veri nga Tirana. Tirana? Po për tema në... Par tjetër, blaj, urdra. Apo, Vero? Iku veri?
Mo, bre. Na i ku... Mirë, mirë, mirë. Ne shkojmë me urgjencë më të madhe në Vlorë. Figura. Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi, Aldo Tek nga Vlora. Çfarë bëhet tani? Çe shek. Po ja, pe po thua se qetësi, vazhdojmë ato aktivitetet tona. Po shumë mirë. Por që me këtë kohën e vrendur që i kështu, të më thëmë që i problem. Ha, se kalomë, se vëllë mundi. Mundohemi, po, po. Avash, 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 avash. Qa bëjt në njëtë? Normal. Ne këtë i akoma me ato problemet e moshës. Qa ka nëllë? Thënë, po, po ja, ja, dy gotë që aldo, cilët janë, do më në shkollë në gjimnazër, atë 18, apo në mështë të bëjt, janë me njëra tjetër, po të kapë të gocat, të më thëmë, në fakt sheri, do më thëmë, ishe në dërmjet dy gocave, po të të janë hudrë për të ndarë, ka njësur vetë për patin të e, se njëra prej gocave, ka pasur lidhje me një dashu një vajzës tjetër, po pa e ditur, kjo tjetra. Në fakt kjo e din, njëra nga këto e dinte që kjo kishte lidhje, por që nuk e kuptoj pse e ka bërë. E kuptoj, e kuptoj. Ka pasur gota punë janë zënë me njëra tjetër derisa janë i kanë dar shokët e shoqit. E mora vesh tjetër shoku. Ndërsa një kamarier ka dhunuar klientin e tij ditën e djeshme dhe kjo ka ndodhur për arsye se klienti i cili sapo ishte ulur fillon të gazmonte një zonjë e cila ishte tavolinën ngjitur. Shi. Mirë, po zonja ka folur 2-3, domethënë që të largojë ose ta lindë rehat, por zotëria vazhdon, domethënë duke. Jo, më jo. Kamarieri, ku në fakt domethënë ishte edhe kamarier, po dhe sapo kishte marr kishte lokalin e tile, ta themi sapo kishte marr me shira. I ka thënë 2-3 herë që të çojë. Ai nuk ka dashur, vazhdonte akoma derisa domethënë ka goditur me çaj ka ndodhur. Çfarë thuti më burr? Po, duke sipas njerëzve ka qenë një gotë ujë bosh, domethënë thuaj ka goditur si fillim dhe më pas e ka marrë zvarr duke nxjerr nga lokali. E qartë. Tjetër. Gjëra të vogla. Gjëra të vogla. Do sa një zotri ditën e ndjeshme ka marrë vajzën e tij, të cilën e cila i ka thënë babait të saj se nuk donte që të fejohej, pavarësisht se ja ti donte ta fejonte me dikë, dhe i ka thënë që nuk dua të fejohem atë person pasi unë dua një djalë tjetër. E ka marrë vajzën dhe kanë dashur që të takojnë djalin, domethënë djalin që donte vajza. Në momentin që kanë shkuar, kanë takuar, kanë vizituar, por djali nuk ishte në dieni fare, domethënë se ishte te vajza, ishin në të njëjtën shkollë, ta themi. Por që nuk e njinte, nuk ishte muhabet, vajza kishte pëlqim për atë djalë, donte dhe e shikon ti. Kanë shkuar i ati për të vizituar, ai kishte ngelur shuçi që unë s'di gjë fare, çapo më. Unë janë. Çam duhet mua? Kan debatuar derisa i ka dhënë një zgjidhje, domethënë që djali kishte drejtë. E qartë, e qartë, e qartë. Halli, halli, nuk i ngjan tha. Jo, e drejtë, e drejtë, ashtu është. Por ai si shumë po këndojnë zogjtë atë nga ty. Po tani është koha aty. Ha, bëjnë tarangëllik, s'ka filluar shiu. Filloi shiu dhe shohin ata. Po, atë filloi shiu, pastaj shkoi si do shpërndahen të gjithë. Mirë figurë, tum shinduar, tum shinduar, tum shinduar. Me telefonatën e mëngjesit. Alo, mëngjesi. Kush jeni nga pjesi? Vjen nga Tirana jam. Tirana? Po, për temën dhe... Bujrum, bujrum, bujrum. O, më përra, kjo të s'ket probleme telefoni, kam bështive. A, në regull, në regull, në regull, në regull. Po mirë, po mirë, po mirë, po mirë. Ore, dherë tani, sa është ora? Ora është e 31 minuta, 7:31. Shumica e atyre që kanë marë pikrish për të temë, janë burra. A thutje në ishtë ndjeshëm? Apo gratë ndjenin që këshu dhe më të ndjeshë, më duhet klasë. Këtu jemi 069-20-21-003, bjetë kemi shumë pak momente publicitet për të rikëthyër për sëri këtu në studio. Shqy që vazhdoni për të prenotuar, nuk vënojemi e tham njerë. Ecim. Mirë, vijoj me telefonatën, mirë mëngjesi. Mëngjesi, Aldo. Kush jeni nga Prishti? Sofia nga Tirana. Hami, Sofia? Unë jam Mosen... pro e ndërhyrje plastike. Ti e pro, ti e pro ndërhyrje plastike? Unë jam pro, po me një kusht. Me një kusht, qa kushti? Bet ndërhyrje plastike për halë, jo për qef. Po pse për qef, qa ka? Kur doktori thot që të huna jote, mas 20 vjetës, dhe së nëhat me shumë dhe kesh problem të primarje, atëherë të abenjë. Po të bësh buzët, i kesh takt holat, i bësh të trasha, janë bërë si shpia fëtismë, nuk shef do një femër që qështë sytë, një femër që tjetë originale. Po ti po qaj të originale, jam kurios, atë po qenë kështë të qështë?
Un fem, gjena du të kërkoj një mëte për një mashku, se një femër. Po që halë e këtë imitim? Dhe jo, kam të po kam, keme smin e keme një përmbesa. E qa po gjeni pintat? Po që të puthi e plastikët? Ti ka halë që të puthi një pijot? Po, një pijot, dikush tjetër. Po kam fritë martonë për shkën pësurat në nga... Po mi më shkëka, më falë, ta puthi dhe gusha. Vëllaj edhe gushe ka marri ti i qikë solucionit. Pa jo, më të një avashti, më se nga tërë me sobën. Vëllem gushe, vëllem gushe pus gjyshi mesën se nipin. Burri i se jojë dhe pusin bush, në gush. Pa në gush, për si ke pa lëllë i bullesh dhe gusha, leta një më ta, ta për tema tila. E ka zonë fuga liku atë e kje pusi këte në gush, dhe pusi këte tjetër bush. Pa aty shion, me zeme që halli këti, që duhet ty që put nipin? Jo, Aldo, nuk është kjo. Vetëm për hall, jo për qe. Tani nipi jot putlë një tani. Kush? Nipi im e la atë që ishte bërë. Tralala. Pse? Po çak, po to prekte balli plastik, te faqi plastik, gusha e buzë plastik. Që çka, ba nipi jot që ka martu me manekin? Pa ashtu e bën gota sot. Po jam as janë gjithë ava. Për një zotin, për një zotin e madh, kur e shikon që ka njeriu. Dhe kur qeshë, dhe kur... Dijo, thot Francis... I bëhet bali ose një kamë rrura, nuk leviz bali farave. Po qa halë ke ti, a i përqen asaj, apo ati? Po jo, jo, se jo bëhet pishpa me vonë, se sa i ikën vitit. Leti ikim, o mos leviz bëhet. Leti ikim? Pa martu të rikjo? Po qa halë ke ti, e i sotim, a shërat me vete vete? Po nuk është rrata, se probabilmente e saj duke të fush me lule. E moshë të bëndë vetë që përpunohat gjaku, nuk është gjaku si 10-20. E kuptova. Ata të dhe, e kuptu i pjesë që i kam përgabim, nuk ka se të bëjë se nuk zhbëhet me. Nuk zhbëhet me. Mirë motor, unë falenderoj shumë dhe në fanatën. Jene artista për zotër i madhë, halalu jo për zotër. Për zotër i madhë, rovë që dhe ma. Hajde, të urojë të minat shëndet. Mirë, vjojmë. Vazhdoni prenotimin dashëmiq në 069-20-21-003, pikërisht në Klan dhe njëkosisht në Radio Kombëtare Radio Klan në frekuencën 92.9, sigurisht në FM. I biti me dorën tira, dora hamis ma. Mirë mëngjes. Një ardhur në zonën e blogu. A, që e nga blogu, hajë të sa ty. Zonën Margarita. Për zonën Margarita, që ka zonën Margarita? Në fakt, ne kemi dëgjuar që është ngjitur te rregullt e emisionit edhe diskutë ka dashur të bëjë një surprizë. Çfarë thotë? Do të bëj gëzim. E çka ka thënë Margarita? Jemi në 4-4 tani. Në 4-4 te. O babo, çka larg. Mirë, në rregull. Ik futja brapë zemra sa të marrin telefonat tepër. Telefonat në mëngjesi. Mirëmëngjes, telefonata. Hama. Alo. Mirëmëngjes. Sa dobët? Mirë mëngjes. Alo, mirë mëngjes. Kush jeni nga flisni? Hami zemra, fol. Është problemi i saj, kam përshtypjen unë, sepse në ndërtani sa vajtë ora. Ndërtani me telefona, mi marë. Ndoshta se dëgjon ajo, se... Hajde gje. Mirë, ti jesh ashensori tani dora, s'ka arrit akoma? Kemi në... Jo. Es janë të padat e reja. Duhet gjysë ore për shku të ashensori. Sa të vjen ascensori se është orari i ngjeshur tani? Mirë, ta kishim marrë në këmbë. Ta kishim marrë në këmbë? Të rinim jo Aldo. Ne më gocë re, në fakt. Shumë tani kur do ecim. Ja të rrugën dhe një telefonatën, mirë mëngjesi. Shkam që e kam bjuda? E më mirë, shpet. Ik dora, nëzito sa më shpet. Ndërko, i kujtoj të gjithë njerëzit që për të bërë, në arsi donin t'i bëjnë dikujt surpriz, për t'ja ndryquar në që këngjesin, dhe më thanë si kuj sotri që është në qikësi zymt edhe me zizjojt robi, ose dhe për t'patur një kujtim që është gjithë jetën në YouTube, mund të nga shkruani ose telefononi po doni në numërin 069-20-21-005, numër në cilin në presim vetëm prenotimet për këto dhuratat, për dhuratat të kemi ne, nuk ka zhërë nga si gjë, vetëm kujtoni kë person keni kopat a ku, kush ka dhe t'linjen nesër, pas nesër, pas nesër, dhe kush ka një sebep, etjera. Mirë, pas këllë dërën hape, qa kërë e vepër? Pas këllë dërën hape, mi qëtë në të bjerë, të takoni, e din që një margarita së pasë në mosë në adë, po... Orë, pëse të gjithë ka që do pëtë kjo? Afro që këzërën zëgu? Pas finalis, duke, jemi punë në vajzë dhe zëtë margarita. Po kush zonja? E kemi... Ja
Një sekonda, da. Po vishete? Jo, jo, e kemi këtu. Mirëmëngjesi, kemi ardhur nga Misa Mjarë, The Morning Show, me një sekonda për ju. A, ka qënë dhe, e ka hap goca. Si, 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 si. Nuk e frisëm, i qëta të lunem ku prazoni. Unë, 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 me kujdes pak. Zoja Margarita, mirëmëngjes. Aldo, mirëmëngjes. Si u këtive ti, mirje? Mirë, mirë, po jam e moshuar, ore, birë. Po mirë, po mirë. Se frisë jam. E, s'ka gjë, s'ka gjë. Se dina ku shë kam, po që... Pja shikoj një tortën, shikoj, se bëmba kje da Londot. Dëzojmë, dëzojmë shumë. Shife një, hape një, hape tortën, Dora? Ha, si thua? Si me ndonë, ka ku shë kja? Ta të kam tokë, dinë për e mbesa, ta të duash. Duan edhe i duan. A, sa mirë. Ja, foli telefonin njerë, foli telefonin. Alo. Alo, nën të? Alo, nuk të gjohet. Ha, tani të gjohet. Alo. Nuk të gjohet. Mirë më ngjesht, nën të? Janiti, janiti. Ha, minë na. E dë gjohet? E dë gjohet, se dë gjohet në është Johnny nga Kalifornia. Johnny? Johnny, Johnny. Nënka. Tes nëna për tyja. Tes nëna për tyja. Unë së kam arë se këtë me provime, të bërështë akur banë. Johnny jam. Mirje, me shëndetë. Po pëse ma bere këtë për dashuri? Po për dashuri bine nëna për që të bëri? Për dashuri. Se nuk e kam datë një të një. Jo, jo, e bëri për qef, e di që se këtë një. Shumë faleminderit. Emër të jesh, jesh me shëndet. Doja të të jepja lajmin e gëzuar që mbarova universitetin. Ka mbaruar shkollën moj nëna. E mbaroi fare universitetin. Johnny. Po s'më ka thënë, s'më ka thënë gjë çupa. Sa po ta tha? Ida s'më ka thënë gjëre. Sa po ta tha? E ruajti ta thoshë tani. Ah. Ha, do rit nipça. Nuk e gëzove. Asa më gëzove. Dhe të të surprizohem, ishim kaqë të ardhë. Dhe të jetë dhe të dharë të kesh të të rrugën. Jetës të ndë e birë. E të gjonë, Gjoni? Ka dashur shumë, nëna të ka dashur shumë dhe të dua. Pa tjetër, pa tjetër që e do. Edhe nëna thot, me zemër thot, tani me një nuse. Apo jo, nëna? Jo, jo, shpita, koma. Po pëse mësar, Gjoni? Gjoni, ka majhë shumë mali. Ka më të mdhenja koma. U ka radhër, mirë. Nuk e ka radhën akoma. Mrekulli fare. Mirë nëna. Nëna ke mbetet edhe rrugë të bardha ke. Patjetër. O Gjono. O Gjon, të vaf të mbar vlla. Çfarë shkolle mbarove ti? Udhëro? Çfarë shkolle ke mbaruar? Universitetin Kalifornias në Davis. Në Davis, ah, sa mirë. Të uroj një rrugë tim të mbar i dashur. Dhe bravo qoftë që vazhdon ke respekt dhe dashuri për nënën këtu në Tiranë. Dashurinë më të madhe kam vetëm për nënën dhe shumë faleminderit për. Oh, sa mirë. Johnny, bëv gjumin e ëmbël vëlla. Të uroj gjithë mirat. Mirpafshim. Natën mirë. Gjithashtu. Gjatë shuni ka shpejt. Kemë mas gjatë. Jo, jo, djali s'ka rënë akoma nga gjumë, në gjumë se në Kaliforni është natë. Në gjumë. Jo, jo, tani do të flej. Nëna, ne të falenderojmë shumë. E ke televizorin aty? E kam të ndezur, e kam të të të. Mirë. Shiko qa këngë ka gjithë Gjoni për ty. Ka gjithë një këngë shumë të bukur. Dhe thotë, kjo është vetëm për nënën dhe uroj të shijoj këtë këngë. Mi nëna? Ja, ja, të mirat. Shumë faleminderit. Nëna, je flori, je flori. Të uroj gjithë të mirat. Rovë, shpirti. Shëndet, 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 shëndet. E, nëna, nëna. Mirë, telefonata, mirë mëgjesi. Kush jeni nga Prishti? Jam Vlora. Edhe një në falë emrin, sa të gjova? Vjolca nga Vlora. O Vjolca, si u këtive t'i zemër, mirja? Mirë, si kaluat. Me shëndet, si ke qënë ti? Me zju ka, pa po të shkaja, me brejtë qira si në Vlora. Aman, aman, se kjo vit filloj shumë me... Dojetë përbashja vetën pak të temat, mos ju marrë dhe kohë. Pa tjetër, motra, rovë. Kur jam vajtë vatë e reja, shikoj dhe ato defektet e tyre të vogla dhe duhet t'i reguloj, nuk jam kundra. T'i reguloj, po mund t'a exagerojnë gjërat shumë. Se vjen një kohë, ato kanë freskin, sot kanë freskin e moshës. E qartë. Ato që janë
ishte 20-a, themi, a 25-a. Mm-hmm. Kurse më vonë po bëri defekte, po bëri ndryrje të rënda, mm-hmm. ose me gjithë fytyrën, gjërat që kanë rrudhat. Mm-hmm. Ato do krijojnë nga mosha, po të mos i agzagjerojnë, se duke kaluar mosha, do ketë më shumë shëmtime më mbrapa, janë bërë ca buzë, që u janë fryraq shumë, që bje shumë në syrë, e mi, e. Brënda normale. Shiko, varët dhe qa dore shkojnë, ha? Po, pa tjetër, nuk jam. Dhe, do thosh atë një që tjetër, dhe dërhyrjet e rënda, unë jam në moshë, nuk mos të jam bi 6 vjetë, po them këtë kam dëgjuar, Michael Jackson ka bërë ndërhyrje totale dhe arriti që sa në arsye se lexojmë telefonat kështu. Aha. Nga ndërhyrjet. Dhe në të fundi do thosha, unë kam pas fatkesi familjare, do ta krahasoj. As në Varrezë nuk qohen gjëra artificiale, qohen natyrale. Lulja që qohet është natyrale. E marrë. Dhe naturalia është e pazhvendësueshme. E di, më e di. Po këto artificialet kanë lindur nga që vitheshin deri para pak kohë vitheshin lulet. Ti e di shumë mirë. Sepse ti çoje lulet Varrezë apo i digje me cigare ato në mënyrë që të mos i vitni. Po tani. Po sot ka plot në çdo rrugë ka lulet. Mirë, dakor. Po, nuk them, gjëra të bukura janë, mos i agzagjerojnë. E unë kam edhe nusë edhe vajzë, edhe ndokta kam bërë në një të vogël e se di unë, po mua më duke naturale fare. Qas bëllë baki? Po, se do mi thonë mua të gjitha. Kur thua? Edhe një ditë të mbarë kalu... Mime e motor, të falenderoj shumë për telefonatën dhe të urojë gjithë mija. Shëndet. Si e larë me dorë duket Tirana, do me thanë, në këtë mëngjes. Shive qikë. Mrekullation. Me telefonatën me mëngjesi. Me mëngjesi, Aldo. Kush jeni nga Flisti? Jam Ademi këtu afër nga Durrësi. Tu afër, do të... Me më ishte mirë këtu afër i la bashku me Durrësin. A më të ma? Se këpëta, e... Realisht një dhe asyre që përqejë misionin tanë pak në si vjetë. Aha. Êshtë asyre që shiko gjërë nga drogës. Qa shef dhe jërë, se këpëto pa? I shiko gjërë nga lajë, nga drogës. Po, të duket vete si zogë. Ja. Në një farë mënyre? Ja, një farë mënyre, realisht. Duhet përshëndes kjo mënyre e që ka dalë si vjetë. Si vjetë, nga dronë. Dronë kanë 100 vjetë për nejse. Nuk e di, dakor. A dhe no... Me më qënë të si vjetë. E marrë, për temë, vlaj, që pëthoja? Ja, a gjithë problem, për temë, në ledova temë, për ta kërë gjithë plastike. E, që me nimi këtë? Do një herë është në bëshme. Ka i herë? Do një herë, më plasë për... Do një herë është edhe mundësia, e? Po mirë, e, si mas këmët dhe, si mas organit dhe këmët, apo ja? Se kuptova drejta, e do. Ja, unë ja dhe bërë një shembu, nëse mund të flasë. Po më fort, që dushë, më së vërinë një? Imagjon një person që është djegur, në famjen para. Qa do të bëje person? A më zale fara, a bëje person të fiqë. E qartë. Mirë, atër kjo është logika. Në regull, unë të falenderoj shumë i dashur për telefonatën. A zhe, ishka në qishe flasë me ju. Faleminderit. Këna e si e përbashkën, zemër. Faleminderit. Dhe i bje që të kemi sa vajtë ora, 58. Mirë, s'ka gjithë, se e bëjmë që përpara. Provim telefonatën tjetër. Mirë mëngjesi? Mirë mëngjesi. Kush jeni nga Flisni? Vjosa dhe Lollë. Po, ku jemi këtu? Dhe dhe ditë mba gjithë. Gjithashtu, motra, gjithashtu. Urdra? Sa për temën, unë si në në temë. Gosat dhe mos ta bëjnë nga trupi këtë plastike. A thu? E, që ato do lindin edhe do prishen prapë. Në bas lindje gle të bëjnë që ato duon pasaj. Po që lindje ka lindje me këtë pakot? Po, në lindje gjithmonë gratë ndryshojnë. Ndryshojnë. Edhe dhe të bëjnë në i plastik punë madhe. Subo qameti. Subo qameti. Edhe sa për hum e përvesh, nuk bëjnë keqë. Po, që regulohen. Po, pëse me shakit? Kanë i gjo. Ska në gjo. Nuk elmohet, as gjak, as i gjo. Po, pra, po. Nga i ditit to? Atë, jemi ndorë zonti. Zonti në arruj gjithve, në arruj kalamuj gjithve. Atë thuj. E si ka ndalë këto, një kështia ka përparu, nuk kanë i gjo. Ore. Po, më po, mire. Apo doktorri. Po. Boje. Mire. Boje. Mirë, zemra. Unë të rendërojë shumë për telefonatën. Edhe u një falë. Doro gjithë të mija, shëndet. Në dhe më qëtë se vajtë i ora të shumic, i bjetë kemi shumë pak momente e publicitet, por të rikëtyrë për së rikëtu në studio, nuk vënojmi. Oke,
mirë për shërimin studio me telefonatën e mëngjesit. Mëngjes telefonata. Mëngjes ti Aldo. Kush jeni aftësi? Jamë Gjesti nga Tepelena bosha. Mirë nga Tepelena. Gjesti, Gjesti. Gjesti, ha? Po. Gjesti si e vla, Mirja? Mirë bosha, të për një jo. Mirja, në punë, po ti? Mirë bosha, jam në bashkëti me Pletori, jo vla. Si e shkoha, mo? E mirë është tena Tepelena, mirë. Vërtetë, këte nga neve ka në qikë shi, në qikë, jo shumë. E, po bje shi, jo bosha. E, marrësh. Më thuaj, vla. Doja bia i përshëndet. E, po s'kemi në këtu, me qeftë malë, po s'kemi. Ua. Të betohem. E, mirë o bashkë. A, mo e vritë mundi. Ti esh mirë. Aj. Shëndet, shëndet. Provojmë tjetër në telefonata mi mëgjesi? Mi mëgjes telefonata nuk është kjo. Nuk është, ose... O, oh, okej. Okay. Mirë, jemi në Durë. Zemrë Hami? Më mëngjesi, Aldo, më mëngjesi nga qyteti i Durësit. Ha, që bëhet? Dhe si që shë, jemi gëmirë me shi, Aldo. Po, mirë. Por është për momentin ka pushuar. Atëherë, Aldo, për njësë me njërë me informacionet, të më mëngjën e djeshtë me letë të themi, që këto vjedhje kanë qenë qiptaradës në faktë të në qytetin e Durësit, por që është vjedhur edhe një market i vogël. Qa është bërë? Vjedhur. Është grabitur. Pastaj përtoja unë një lajmë tjetër Aldo që e kam dëgjuar ditën e djeshme, kanë qënë qa janë të shumica, markete, dyqane, dvejgjile, këshu me ratë, të në rep nuk po në shiten brisqet. Qyqa? Të me thënë, brisqet e? Shumë, po, brisqet, po. Duke qënë se nuk përdoren më, mund të janë shumë të pak njerëzit që i blejnë pashme. Me pak fjallë, ti po thuj se ru njëri. Po, nuk ka rrë njeri, po nuk ka rrë njeri. Hajde, lajmë, hajde, bravo, bravo, ku qkoj mundja. Tjetër. Po, pra, shikon të interesant dhe mu s'kishtë shkumë më mëndja. Tjetër. Pas taj përtoj e një lajmë tjetër Aldo, ka të bëj, po pra, nuk shite më vërtet. Po e mora vesh për vazhdo. Ka njën shumit. Pas taj një lajmë tjetër Aldo, ka të bëj përse i përket një qifti, në fakt, vetëm prej vjerës, është bërë shkak që nusja dhe djali të ikin nga shtëpia. Ma, sigur që era parë. Pra, ishte, po, pra, ishte pa durushme. Fjera për nusja? Me të bënë, Aldo, ajo... Fjera. Ajo ka qenë vajze urte, tjera, tjera, duroj, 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 u bërë të ikin nga shtëpia, mirë. Po, ndoshta vjera që i bërë ndenë që ka një nga shtëpia, se atë ka dasuj, por që këta të shkrete, do më dhe vetëm djali është në punë, nusja jo, shtëpit me qëra janë ngritur, që është të pi të lira, edhe kjo është problemi i momentit, po që dhe gjithë do ketë zidjen e vetë, sepse është edhe një mundësi tjetër alde që djali të shkoj këllovarë brëndal. Po, unime për emisionit, po, tjetër shoku. Pasaj një rast tjetër alde ka të bëjë përse i përket një djali i cili punonte, shiste telefona, këshu në teren, do me thanjë. Mirë po, duke qënë se edhe viste pak, pra nëse shkon të diku në një dyqan që ti reklamon të kësa telefona që i t'ishtë e viste qatë t'ishtë e i dyqani atë. U kap nga kamerë, pasë kështë e hapur të taj, një të marrë lejkës a kështë e kërë zonja kurizin që shërbet dhe një klientit të vetë, dhe kështë kështë e marrë lejkët e gjitha në spesarin. E marrë dhe është, tjetër zonë. Mirë po, është denotuar asë, kështë e presim që të kapët e ka marrë një shumë të madhe parashë. Një rast tjetër alë të ka të bëjë përsa i përket dy familjeve në fakt, nuk është se janë gjë, po janë homqin. Fërë i natën djali i njërës nga këta familje dhe shkonde me të makinen e familjes tjetër, duke qënë se kishte një qelës rezervë, sepse vajtën ja kishte dhënë qelësin. Pra, kishte krijuar një lidhje e fshetë, le temi, sepse nuk e kanë të reguar, e fshetë sepse është edhe e pamundur, duke qënë se djali është qikë zifejuar. E kuptove? E kuptove? Dhe kështu, po, dhe kështu alë dhe tashme kanë lindu të problemet më shumë midis nusesër, këti djallit, se sa familjarve në fakt. Duke qënë se ajo ka pikasu këtë gjë, dhe kështu që të shoj malës që të shkoj situata dhe gjëndja e këtë qipti. E kuptaj. Sepse edhe mundet të ndajem. Pastaj përse i përket një rast të tjetër, Aldo, ka të bëj me një travesti shumë vjeçare. Shumë vjeçare? Që është për tom. Jore. është pranuar, po, është pranuar tashmë nga zonja në fjalë që, okej, ti këtë ke bëj gjithmonë, kështu që mund të vazhdosh kërcimin e tënde. Po jo, po me erën si dhe shpik pare, më të mbaj si gjasë në të gjithë e din.
pastën merë dhe të në shpilë mbaj 2 gram. Mirë, zogu, kjo është temë tjetër. Mirë, shumë, mirë, shumë, mirë, shumë. Telefonata në mëngjesi. Mëngjesi, Aldo. Ku që një nga pisë? Ku që kanë qabën, mo? Ti je si tuk është, mirë, vla. Mirë, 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 mirë. Mirë, vla, gëzojnë, ti jeshë mirë për temën. A, të thuaj. Po, jo, për temën, jam të si dakord për gjera të vogla. Për gjera të vogla? Për veshët, për hundë, për gjithë. Po, aqo, aqo, zdo për kratë. Më falë, kam i... Mos, i në linja? O, bo, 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 së në gjithë, mirë, mirë, mirë. Dhe sot, në këtë 26 mars 2024, ja të kemi ne me princin e përkohshëm të muzeqes. Mirë mëngjes, princ. Mirë mëngjes nga muzeqeja. Ose si që thonë italianët, buongiorno principessa, apo jo është? Është princesh? Principessa, më duke se shoqja princit. E shoqja, po princit si thonë italisht, buongiorno princa, apo jo? Ndoshta e kanë të shprehur njësoj si ne, princ. Ose të leta... Princ e principessa. E principessa. Ose sa për qëmë brënda e bëjmë buongiorno caro. I dashur, duan. Po, djalosh, po. Buongiorno caro. Po. Si e? Po del pak nga kontenti i princit, se do thonë njerëzit ora prit njerë, ky është princ apo është djalë i thjesht? E vërtet. Edhe kjo është e vërtet. Na u dojë kjo. Do ta gjejmë, do të vrasim mendin ta gjejmë. Përshëndetjen. Jo, më se kemi mirë burr, përshëndetje princ shqip Google pastër pa gabime. Princ, cili është mesazhi yt drejtuar popullit tënd në 26 mars 2024? 2 pika. Ti mund të japësh padashuri, po së mund të duash padhan. Jo, fjalë durta, tha me mesazhi, fjalimi yt përpara jo, popullit. Jo, nuk është fjalë urt. Kjo është një përmbledhje që dhe do ta shpjegoj pse. Se dua që t'ja them një herë këtë. Sepse shpesh herë ne kërkojmë që të gjejmë dashurinë, po duke qenë burr, duke mos qenë pak elastik, të kemë mos bërë një dhuratë vogël ose një gjest vogël, dhe ndërkohë nga kjo dashuri ne prisim që të marrim shumë, që të kemi për të dhënë sinqeritet, ndjesi e kështu me radhë. Por në të vërtetë duhet t'japim pa të marrim. Pra, nuk është thjesht kusht, është rregull, por duhet të tregojmë që kemi dashuri dhe ndjesi për dikë, ndërkohë që edhe personi tjetër të reflektojë dhe të bëjë atë që ndjen për ne. Sa bukur flisni ju princërit. Princ, për çfarë fton popullin tënd të festojë ditën e sotme dhe të kujtojë njëkohësisht? Me thënë të drejtën, unë ftoj që të festojmë ditëlindjen e Princ Lekës, sa ka ditëlindjen sot ai. Kush është ky? Princ Leka. A çuni ky uni bizogut? Po. Ah, sa mirë, po sa. Dhe sa bën, nuk e pash mirë sa bën, apo diku tek 37 në mështë ka bëjt, 38, diçka që vishna. Në që ka i vogël, më? Po, më, po i prinsë i rje, më, po, prinsë i rje. Ha, po shumë mirë. Po ti, është kolego jytë? Tani, kolego im, po tani a i është prinsë i parë, pas ta i unë... Jo. Me... Jo, ti e prinsë në vete, s'ke punë me te. Mos të nga tro. Jo. Nuk kam punë, po tani një lë frymëzimi nga ai nuk e morëm fare ne. Për shembull që princ morëm një lë frymëzimi që ja, jo, edhe një djalë i ri mund të bëhet princ. Jo, se duke parë princin se jo. Po jo, mos princin më thënë. Po jo, mos çun kemi ne princin. Mos e ngatroko tani. Ka jetën vet. Jo. Po nuk është ngatres kjo më bur. Mos ta ngatroko. Po ideja është kaloje. Është 42 vjeç që s'ka rritur apo nesër. Tjetër. Okej. Okay. Pastaj kemi dhe, do të thënë princ vitin, mbretin e Shqipërisë. Po ky prapë. Kujtojmë dhe çfarë është princ viti blaqon? Po, është princ viti, është princ Leka, janë të dy princa që kanë qelluar në një tatë një. Tani ky viti është emër apo mbiemër blaq? Po princ viti, do të thënë kam përshtypjen që është mbiemër, po nuk e kam. Ju kanë vënë nga cila zonë? Shkëse, mirë, ky Leka që thotë është nga Mati. Po nuk është nga Mati, po ky vit i gasht. Po,
Ky prins viti të kam përshtypjen duke se ishte prins italian dhe erdhi mbretërorin në Shqipëri në atë kohë. Ishte gjerman, le të themi. Në shtatë gjerman? Në cilin vit? Pra. Në 76-ën. Pra në 1000? 1976-ën. Po ka qenë në veri, mos funka prinsi tu. Po ku ti qenë në 76-ën? Sa më përgjegj ku ti qenë? Jo, ku ti qenë në kuptimin që ka qenë në veri, por... Po kjo që ka dashkë? Nuk më të këtë qenë... Qka dashur? Po, varës nëse ka funksionuar politika dhe asaj kohë. Po, bo s'ka qenë zëvëndësi me, apo ja? Qire ka zëvëndësi me dikatori në bunë, dikatori pastaj... Këta më thonë mua ka qenë me Metsheo, po kjo viti ku ka qenë më busë, për në lumen shani? Po kjo këtë viti më burë, ose më ka qenë në... 1876, më ka qenë qik më herët. E qik, e qik më fa ki bje, një shekull për para, po. Po, që në cika më shëna duhet ne kjo njërë, në fund të fundit. Po, kjo pas taj... Mirë, kjo prins viti, qa bërë i du, po qa herët? Me qënë se e një fisë... Po, e li që të që... A. E li që të qeverisë të Shqipërinë, të drejtonë të sistemin, të... Aha. Të normalisht duke pasur mënges politikin atë ko, e prinsi e li që të bënde... Dhe ishë një lëj regulli, vinde një lëj standarti për mënyre e tjetuarit. Pa tjetër, për kushtet dhe vështisit e saj kohë, duhet të ishte një iri që ta drejton, dhe dhe? Sa në indi këmë? Sa më dingi? Kë nuk pesoj që në dingi shumë, kam përshtypi që brenda viti të hoqë. Jo, ore, kushe hoqi? Opozita? Në është të regjimi e saj kohë, e që... Po regjimi ishte kjo pra? Kjo princë? Si o që regjimi? A ishte princë kjo? Po ishte kjo princë, pas taj mëskardu kjo ishte diktatori Enver Hoxha, është që ta dashur të rëzër regjimi të mështimit përstuar, po që... O, avash për se felit gjatë atua. Do me thënë, në 1876-ën, Enver ishte shëllin akoma. Njoni e Hoxhi? Nuk ishte lindur akoma. Nuk ishte lindur akoma të kutë jam, po të regjimi asaj ko... Po, pra, për shumë... Shqipëri nuk u kjoa një loj politike, një loj partije? Jo. Partija komuniste në atë, po? Kuma? Në një mjetë të huaj, kushtusit e... O, princo, në një mjetë të qinë partija komuniste, që pa të mullë? Një lëj partije shkryuar. Ora, më gjej, kushe hoqi nga puna prins viti? Kushe hoqi? Ha? Rama joje? Së më kujtojnë në të... Rama, që pun ka Rama... Përna po të e pra, kushe hoqi nga puna? Edhe Basha joje, jo? Aha, tjetër? Kushe hoqi nga mundi punës? Prins viti. Qa, futik, në thela o prins, sa në qimë piktim gjezit. Jo, po mirë, dhe më po, se duhet kujtojnë pak, si ka qenë ajo ko. Po, se një ofisorin, dhe një ofisorin. Si da saj ko. Me thënë drejten, edhe unë nuk e jo shumë historie saj ko, se nuk është... Le themi, është kohullur, është bërë, është komunikuar, sëpse... Edhe ka që është kuat një historin, është pune... A, për një... Balafume, si dhe tre vera, gjitha përta ma. Një, dhja, mëse e mbush me fjallë të kota. Se po në lodhë, në gjej kush e hoqin prins viti nga punë? Se e ke kolegë mëlla? Ta se kohë, sigurisht, po është kolegë. Homologë jeni? Kolegë. Homologë? Është kolegë kemi, se po t'isha kolegë dhe isha e prins viti, që është miri. Filoj fjallit e gjallë tani. Homologë pra t'ash? Jo. Kush e hoqin homologën tonë nga puna, prins viti? Kush e hoqin? Më s'ka të në të rrëqin? Po, një shka nga pas dhe kotë. Dore që kotë? Jo, kotë jo, po nga presionet asaj kohë që mund kënë qërë nga partizanët. Nga partizanët? Dhe 1800? Po. Që partizan ka pas 1800, më burë? Së në Lesapi? Nuk ka pasu? Ja. Nuk ka pasu? As partizanë, as Dinamo s'ka qënë, në atë kohë. Po jo si... E pra, ja. Jo si... Nuk po them si skuadra futbolë, jo, po. Kush e hoqi? Kushe hoqin? Hama, prins vidin. Prins vidin, kushe hoqin? Qura, dini që... Kushe hoqin prins...
Ma pasavoj që prins Lega. Ka shumë gjasa. Ka shumë gjasa. Ma pasavoj që prins Lega. Të më thamë prins Lega bjetë jetë 122 vjeç. O, kusha vojtë? Kusha vojtë pra? Hej, shtë në gjeti. Jo, me këto jemat edhe mund të rashkoj, le, këto jemat e prinsërve, mbetërve edhe mund të rashkoj. Aha, e marrë vesh. Do që Leka i parë, Leka i dytë. Euro parë, euro 2, dolar i parë, dolar i dytë. Ua, është nga e futit. Ha, nga e ka historia, që ke mësuar në shkollë? Me thënë drejten, për prinsin nuk kujtohet. Ka ko, me thënë drejten që se kemi kujtuar pare, edhe kusë kujtohet në njerë, njerë ju dhe harro. Si, dronë mua beti tani, edhe njerë përshëndrohu. Jo, për të regu realitetin në burë. Okej, kusë hoqë i prins vidin? Kusha hoqë prins vidin? Mëse ka i Skënderbeu? Po pse? Apo Polinatës? Po, tuk e qënë së stishtë në Shqiptar. Edhe kjo ka mundësi? Dhe, normalisht për të thënë, për të pasur trojët e ti dhe për të mbrojtur atë deo, normalisht e hoqë Skënderbeu. E tha, iko legel. Jo, iko legel se ka thënë, po i ka thënë, ore ti trim, shiko se ka dhe trim a këtë vend. Edhe? Dhe ko si trim. Okej. Edhe? Që t'ja lesë dhe rrëmë? Ma i vetë drejkimin e vendit pastaj. Bravo. Pastaj që rëndodhi? Gjithmonë si mas historisë që t'vi ke mësuar në shkollë. Ja, po përfishëm t'a kujtoj. A, pa sikurisht, në gjithë halë që keti normal. Mirë dhe aqë. Pastaj që rëndodhi, normalisht që Skënderbeu kujoj, në më thënë, kujoj atë që në pushtetin e ti që kishte, ishte aji që drejtori. Drejtori vetëm dhe normalisht që vendi pastaj... Së nërbeu që drejtor, po? Jo drejtor, po ishte nërbeu për dhe kryeministër. Aha, sa mirë, po zëvëndës kryeministër kushtë ka? Zëvëndës kryeministër? Po. Kush ishte në zëvëndës kryeministër atëko? Në konë së nërbeut? Në konë në Skënderbeut, pra, po përpishëm të akujtoj, po. Skënderbeu e qeverisë si Shqipërinë atëko. Po. Edhe luftoj, po edhe i qeverisë. Dhe normalisht që i takti, ishe sa ishe ti, dhe ta një amon. Normalisht që a i s'kishe këtë vende, se kjo ishte vende. Normal. Tani, kush që zëvëndës kryeministë në konë në Skënderbeut? Po varë se ka funksionuar qeveria se kohë. E qartë, e qartë. Ndoshta dhe nuk ka pasë të zëvëndës kryeministë, po ka pasë të jeshtë këshiltarë. Këshiltarë, kush ka qënë? Këshiltarë. Këshiltarë dhe se kohë. Nuk kujtohen, me të ndërë. A, shna, gjeti. Mirë, do të me pashit dhe historim të ako. Se kemi janë dy bërështikët, po? Jo, po duhet të kujtëm se ka funksionuar politika e saj kohë. E qartë, e qartë. Jo vetëm pjesa e... E mirë, po e more vesh që ka funksionuar politika në Abizide. Mirë, princ, ishim në mësimin e historisë me princin e Mjuzeqes. I bjetë jemi tani në të moment me telefonatën. Mirë mëgjes, telefonata? Po në mëgjesi. Kushirin ka qështi? Bondi ka Tirana. Mondo, si me ndonë të plaj? Ma juraj. Rofsh. E pojt, a është kjo më vojdojnë, njërë që për zbukruash vetë, për pasasin dhe prapë qërik. Po ma se thuj qërik, o bërë pëse qërik? Po dhe prapë, ja ke përshë më vesh lapush, dhe edhe quni vesh lapush. E qa? Dhe kërështë jetën që shkua të po operacione. Po mirë më, qëtë ki qika? Në qëfë se ka mundësi? Më së nejë i thonë kësa i lafit si vesha kopinesha, ja, u bëne përshë Unë nuk jam për operacion fare. Mirë, si dush t'je. Në regullë mund, falenderoj. Telefonata në njësi? Në njësi, sa do. Kushinin nga pjesni? Lujgjman të nga Lushja. Po, Lujgjman. Kirurgia plastike, në kohën e sotme, me bërë në shumë venet botës, po dhe në Shqipëri, është gjë me mirë. është gjë me mirë, të di? Po, sëpse eliminon defektet që për arsy biologike, e defektet e lindura, por edhe ato që i bëhen nga aksidentet e ndryshme. E kuptova. Pra, të rregullosh një defekt që mund të ketë lindura, apo një defekt tjetër që... Po kjo është parim, pra t'i e pro apo kundër? Po, pra, kjo është gjë me mirë që bëhet. Oke, ka zhjët keqe. Nuk ka përse të që u gjë keqe, sepse
rregullon, rregullon njeriu, edhe njeriu ashtu siç duhet të jetë. Dihet mirë vetë. Kjo është ideja. Po. Mirë, vlla, falenderoj shumë për telefonatën të rrogjës. Mirë, ndërkohë, shumë pak momente publicitet, por të rikthyer përsëri në studio, nuk vonohemi. Mirë shumë atëre. Pikërisht u afër pazarit të ri, aty ka qenë dikur foto së Nerveu, domethënë. Jemi me një prej artistëve, një prej fotografëve më të njohur, Armand Sallabanda, i cili njëkohësisht është pedagog i fotografisë. Mirë se erdhe. Si jeni? Mirë se erdhe. Mirëmëngjes. Oh, sa temë kemi sot? Domethënë, nuk po të shoh. Pse? Ja, për shkak. Po do të operojmë. Mirë, shumë mirë. Okej. I dashur Rofshi erdhe në radhë parë. Faleminderit juve. Por një temë kaq të sikletshme se të pamë telefonuese deri tani. Janë të ndarë dhe çuditërisht sot shumica ishin burra që merrnin telefon. Tani, duke qenë se unë vetë të kam ndjekur, sidomos në rrjetet sociale. Edhe unë ty. Më vjen mirë, da. Jam një fan i yti, i fotove tua. Dhe i fotove. I ty si person, natyrisht, kur ti bën foto të bukura, më vjen akoma më mirë. Usa, të e marr dobjo kompliment. Jo, shumë. dhe po thonim. Domethënë, për një artist, për fotografinë, për një profesor fotografisë, çfarë është më e mirë, se s'po them më e bukur. Çfarë është më e mirë, një imazhe perfeksioni apo imperfeksion? Domethënë, natyrale apo të kuruara? Shiko, ka ndryshuar shumë që nga fillim viteve 90 dhe kjo është një nga ato leksionet që unë kam më shumë qef, sepse ka disa çarje që quhen në botën e jo vetëm të artit, po edhe të muzikës, edhe të letërsisë. Dhe një nga këto ishte pikërisht kthimi në naturalitet. Domethënë nga ato kopertinat e revistave që ishin të patinuara dhe perfekte, shumë glamour me buzëkuqe, me flokë të bërë, u kthye gjithë politika editoriale, pastaj ndryshoi në një gjë shumë natyrale dhe më afër njerëzve të zakonshëm. Se sa do ikonat e bukurisë të tipit Claudia Schiffer, të gjitha ato fillim viteve 90, ato kopertinat aty. Kështu që sot e kësaj dite mbi zotron natyralja në të gjitha këto mediat apo revistat që janë mbi zotron natyralja absolutisht asgjë. Kam ndjekur shumë prej punëve të tua, do të thënë cikël, le të themi, qoftë portrete, qoftë foto artistike ku kanë qenë vajza kryesisht, do të thënë në momente të ndryshme, në poza apo kështu të ndryshme. Dhe Borja Bardezi çoç i mbulonin çik në një problem ose në një problem që quaj un po, do të thënë ndërhyrje, perfeksion. Pra, prirësh drejt portreteve që e kam perfeksionin, me atë drejtjen e bukur, bardhezi e tjerë, apo natyrale? Me atë hijen që del befa sa të kus duhet. Mirë, ti e di, po aq mirë sa unë, sa që perfeksionin nuk ekziston. Perfeksioni si një ide... Afër perfeksion. Jo vetëm aq, po mund të them që po të shkosh në Milano apo në Paris, të gjitha modelet që kërkojnë janë jo vetëm imperfekte, po as të bukura. Do më thënë, kërkojnë një lloj karakteri në fytyrë. Ty vet, që vajzash të vinë për të bërë një set, një gjë? Shiko, ne këtu kemi fatin që modelet apo vajzat shqiptare janë shumë të bukra dhe kanë shumë karakter. Do më thënë, ne kemi hund, sy, buz, gocat, keneve janë vajzat... Në kompleksitet, jo tek e tek. Po pra, problemi keneve është një fenomen mase që është një problem tjetër. Do më thënë, nuk është më shumë tek modelet, se sa ne kemi gocat bukra, bile dhe shpesh vajzat tona që shkojnë në Milano apo bëjnë casting në agjensit ndryshme jashtë, nuk i marrin sepse janë shumë bukra dhe nuk i duan aq të bukra. Sot të kërkojnë vajza normale, natyrisht me një fizik të caktuar që janë parametrat tipike të botës fashion, po që nuk i duan as pak të bukura. Duke qenë se punët i ekspozon shpesh herë dhe në rrjetet sociale, sikur aty ku edhe modelja lejon, më thënë, janë shumë goca, që janë, sot janë 12-13 vjeç, që i shofin, i shtetojnë këto në për internet, dhe thonë, në bas x kohë, do shkoj dhe unë të profesor Mandi, të bëj një foto të tjetë, po kam të hundurin që këshu, kam të buzë, për shumë, si kam gjë, e tjere tjere. Ti vetë ke bërë fotot të vajzave që kanë ndërhyrë? Më ka shëruar shumë pak.
un prinsisht nuk i prenoj, të më thënë nuk i fotografoj. A, shumë pak se si prenon ti, apo... Jo, më ka qëlluar në set, problemi është që Instagrami është një gjë që është pak... E falso, do më thënë, unë nuk bazohem as njerë ka ato që shofë në Instagram. Instagrami është një loj jetë që nuk është jetë reale. Pase kur i shohë live, atëre më kryoj atë mendimin tim. Më ka qëlluar njerë që nuk e kisha par live dhe më erdi në set, nuk e ndroja dot në atë moment se kisha një klient që duhet bëja fotografi dhe vura re dhe bile bëra dhe i debat gjatë dhe me këtë, për këtë temë, sepse jam totalisht kundra... Beson njerës të tjilë ka hasur. Aqë përte për një mosh të re që nuk bërë në sens. Qa e shtyrë një këto goca drejtë, dhe ta themi vetë përmirësimit, së po e themi ndërhyrjeve kërgjikale, po e themi vetë përmirësimit, qa e shtyrë? Kënë është mungesat e vetja, dëshira për të dominuar, apo mundësia për të bush për shlëqe? Aldo, ne kemi problem... Nuk di, duhet gjithë një termë pak elegant që mos të them në mënyrë harbute, po që ne kemi një problem me ignorancën në Shqipëri, edhe ideja është që në vënd që njerëzit investojnë shumë të epër në mëndje dhe në trurin e tyre, investojnë, mendojnë që të bëhen mas. Kjo gjëja, kur njerëi bëhet mas, ndoshta mund të ndihet më komfort, sepse është më i pranuar, por ndërko kjo është një gjë totalisht si përfajsore, që nuk ka të bëj pastaj me njeriun shqiptar, njeriun në vetë vete. Kështu që unë mendoj që këto janë fenomene masive, të shpërndara sidomos nga rrjetet sociale, nga reklamat, nga... Ajo është, ajo është tregu. Pra atë bukurinë që po flisit ti, është pikërisht një lloj njerëzit, apo po përdor termi masë kështu është, nuk kemi çfarë të bëjmë. Një pedagog shumë i famshëm thotë që pikërisht kur njeriu bëhet mas, mund të bëhet i rrezikshëm. Nëse neve kemi këtë tendencën për të njësuar me masën, apo për të përshtatur, për të qenë njësoj me masën, se mendojmë që mund të jemi më të pranuar, është një fenomen negativ që ndodhë në shoqëri që janë në zhvillim e sipër, dhe këtu përdorë prapë një eufemizm. Dikur ka qenë retushimi, dikur. Është akoma retushimi. Jo, mirë, retushimi që... Relativ. Fotoja ka qenë shpërblim dikur, mos haro këtë, do dhe nuk ishe mund cilë njështë dhe bërin foto si tani. Dhe unë e majmën ka qenë shpërblim. A tjetë? Pra, po dole mirë, po more 10, po more një qatë ato, po ishe mirë në shkollë, do bëjmë foto. E tjere, e tjere. Pra ka qenë shpërblim. Sot është bërë një diçka krejt e zakonshme. Pra është një treg. Nëse dikur, për gocët e reja, gocët e bukura, ka qenë bulevardi, të shpon, dekomi, bordura, e tjere, e tjere, sot quhet Instagram, apo Facebook, apo TikTok, ku dihen çfarë, ka pa fund. A ka një mas deri ku duhet ndërhyj dora e njeriu në atë që ka krijuar Zoti? Natyrisht që po. Parë se skriptur gjithmonë. Dhe këto janë fenomene që kanë të bëjnë me mungesën e një lloj kulture dhe në këtë drejtim. Domethënë, dhe retushimi, unë mbaj mend që kur isha në New York, kur kam studiuar fotografi në New York, thonin God bless Photoshop. Por që atëre që nga kjo tendenca për të retushuar, tani jemi në nivellet të tjera ku pëthuaj se gjithë fotografë të mdhenjë dhe revistat serioze dhe fotografët seriozë nuk bëjnë retushime. Nuk bëjnë retushime. Sepse ka dhe një direktiv europiane e cila e ndalon retushimin për billboardet, reklamat, për figurat e femërore në për kremra, në për ose shkruan që kjo foto është retushuar dhe në mosu bazoni në këtë gjënë që shikoni. Dhe më thënë, ka një, është bërë një ligjë pikërisht, sepse klienti nuk mund të blej një produkt që ka një figurë femërore që është retushuar dhe të bazohet dhe të mendoj që ajo do bëhet si ajo nëse do përdori një krem të caktuar, le të themi. Pra është e kot? Nuk shkohet, tani shkohet drejt retushimit zero. Në përsetet fotografike që ti... Unë postoj vetë foto, ku shkruaj poshtë që është e pa retushuar, e pa Photoshop. E përcaktoj gjithmonë. E qartë. Jo, e kësha fjallën në përsetet që ti punon. Gocat, zakonisht, kërkojnë atë perfekten në katalogj që kjo këshu. Të bëjmë të tjetërën në në katalogj që kjo këshu. Natyrisht. Po kjo është pjesë e natyrës femërore. Natyra femërore është të tjilë. Është vanitoze, është do tjetë perfekte, natyrisht. Si e shef ti, si e shef ajo. E gjitha, gjithë këj komunikimi këtu është shumë rëndësishëm dhe në këtë sens, nga një fotograf. Është torturë, kam përshtypjen, no? Ma nuk është torturë, është pjesë e natyrës njërzore, dhe gjithë ne duham të dalim më mirë se që jemi në realitet, edhe kjo është një... Duhet kesh nervat të forta. Nervat duhet kesh, po edhe mësoesh, me kalim në kohës, këtë bësh me një moshë që është qik delikate, këshu. Unë me dukat për që e kërkesa, po ato janë teka.
bjerë, janë teka, por deri në pjesën që ato vërtet kuptojnë që duhet të relaksohen dhe të pranojnë veten siç janë, sepse janë shumë të bukura përgjithsisht. Vajzat që merren me modeling janë shumë të bukura, secila ka karakteristikat e veta dhe më duket fare normale ti të shoh dhe nuk kam pse të ngjajnë me njëra tjetrën. Ka shumë fotograf dhe shqiptar që po ti shohësh fotot e tyre, modelet përgjithsisht janë njësoj. Edhe kjo gjë mua më vjen për të qeshur, sepse janë dhe ato që kanë më shumë shikueshmëri dhe më shumë dhe gjithmonë gocat kërkojnë atë lloj imazhi. Tash është një fazë, është proces. E ke sidomos edhe në ekran, domethënë te muzika, pjesa e muzikës sidomos. Që nga ka bojë Elvana neve? Ti e i vetëmi ndoshta që bën një gjë, bën një muzikë, unë kam bërë dhe unë radio, si ty, kështu që në modesti, natyrisht nuk matën do të ty, po që pjesa e muzikës është një loj kulture, për shumë që ti e ke, ke një kulturë tjesë zakonshë muzikore, emisionet e tjera më vjen keq të them, po përshtaten me këtë gjën e qofteve dhe të salcës kosit, që edhe unë kam qejf ti ha një herë në Kaçko, por që ne jemi jetojmë në një shoqëri që kemi nevojë të evoluojmë një çik. Domethënë të mos rrim në vend sepse kjo gjë i pëlqen shumicës. Profesor Mandi, si do ishte bota po të mos ishte Kim Kardashian? Do ishte natyrisht më e mirë. Sepse është një lloj fenomeni qesharak që unë jam i bindur që kush e ka parë live nuk ka të bëj fare me jo, nuk e kam parë live. Po ideja është që është fenomen qesharak, janë fenomene ashtu si ajo ka shumë të tjerë, po që kam takuar një person që e kishte rastisht live. Do të thonë pak larg, po live. Ishte si një shtup, tha. Po, është një shumë e shkurtër, edhe është e bërë, edhe unë nuk e kuptoj këtë gjë në kësaj natyrisht. Mi mos harroni një gjë që ajo gjeneron një biznes të llahtash. Po më mirë. Je përmendëm Kardashian, po ka shumë si ajo. Ka shumë, ha. E marr vesh. Por siç thot një shkrimtar i famshëm, çdo gjë është e gabuar dhe është kaq perfekte. Bota shkon në këtë mënyrë. Ka njerëz që mundohen ta drejtojnë pak nga pak, është një konflikt i përhershëm kjo gjë. Unë kam shumë vështirë për shembull në një kafe apo diku në një testuar diku, unë të dalloj kush është kjo dhe ndoshta kam të vetë unë po. E vë fajin vetë, si më thon. Më flet dikush, rris top 5 sekonda. Ua, filani a them. E kam shumë vështirë të dalloj. Mua më ka ndodhur një herë që ishte qesharak, se unë ndjeva shumë keq dhe duke qenë se ne pak a shumë e kuptojmë kur një njeri ka bërë buzët, apo kur ka bërë hundën, apo kur... Dhe i thash, okej, okay, buzët i ke bërë, po, tha i kam bërë. Po mirë, pak të vetëm buzët, me i se unë jam kundra, i thash, ti ke një moshë të re, nuk ke nevojë t'i bësh tani, base më vonë, me rritjen e moshës, nëse ndihesh më mirë, mund t'a pranoj këtë gjën. Po jo, tha, kam bërë dhe moldzat. Ah, okej, okay, thash. Po mirë, edhe vetullat i kam prekur në qi. Do më thërë, aty unë djeva keq, se nuk duhet a vjen siklet. Ama mjekrën e kam si që kam pasë. Po, mjekrën, veshin, këtë lobin e veshit e kam njësoj. Si është puna, do më thërë, okej, okay, se ne themi nga njerë edhe duke të qeshur, duke u talur në thojnë za, po që ajo vete ka një problem të madh psikologjik? Nuk është problem, është më çështje edukative. Çështje edukative. Them... Po, mos harroni një profesor që ajo po thret mrapa një brez tjetër. Pra brezin e 12 vjeçarëve. Po, natyrisht. Që prirën masaj, është finania, sot këmonë në pap, shumë cika, që qka vesh, që qka bërë. Madje, unë të garantoj që dhe festivalit ashtë më po këthehen. Kam gjithë një veshje këshu. Më bëndot një këngë? Ideja është që ne nuk e dalojmë dot këtë fenomen. Do më thënë, të rinjtë sotëm janë shumë më të informuar se neve, ti e mban mend neve, ne kishim shumë pak revista, gjëra online, kishim absolutisht asgjë. Duhet lexonim shumë dhe kjo gjëra ka bërë mirë, pra duhet lexonim romane gjë. Në këtë sens them që duhet jenë prindrit më të kujdesshëm se sa natyrisht një fëmijë 12 vjeç është shumë kurioz dhe do të natyrisht po të rrijë do patjetër. Po se ndalojmë dot në këtë. Çunat janë Messi Ronaldo, janë prindrit. Kardashian, dieta. Si përfundim? Kirurgjia plastike, e vetë përmirësim apo kërcësi e panevojshme? E parë në syrin e një profesorit fotografi. Është e panevojshme deri në një moshë të caktuar. Natyrisht kur ka deformime të mëdha apo defekte të mëdha, natyrisht që është e pranuar sepse njeriu ti bën të ndihet më mirë dhe këtë e kuptoj. Por në njerëz normal me një hundë me pak kurizë siç e kam unë, që është një hundë e trashëguar nga gjyshe ime romake, nuk kam ç'i bëj, e kam romake.
Po, ajo e kishte tipike mesdhetare. Ne mesdhetarët shu e keni hundur, nuk është se kemi gjithmonë hundën përpjet. Hunda nordike. Kur shoh italianët, po, kemi hunda është tipike mesdhetare. Jo vetëm italiane, shqiptare, greke, ku diun. Është hunda apo ti shohsh gjithë këto skulpturat e famshme greke, ku diun. Janë të gjithë me ato hundën aty, ëh, që një pasa intelektuali që kam takuar në rrugë më tha ajo hunda aty është shumë fisnike. Edhe ka një lloj fistikërie kështu. E gjikuar kështu dakord, po kur del pasaj. Jo vetëm aq, po mund të them një gjë tjetër, kur me një mikun tim që është pronari një nga klient, një nga klinikat më të mëdha të këtyre operacioneve plastike, bëra një shaka dhe i tha, "Shiko, dua të ngrenj çikundën këtë të cepin këtu ta ngrenë, asnjë mënyrë nuk ta bëj." A e kuptova. Marrim mesazh i qartë. U kuptova. Profesor, të falenderoj shumë. Faleminderit. Por një temë që ndoshta nuk ishte 100% për ty, por duke pas parasysh duke ndjekur në rrjetet sociale dhe ti punon mbi këtë temë, domethënë unë falenderoj vërtet. Të uroj një punë të mbar dhe vazhdosh siç je. Ishte një eksperiencë dhe komplimente për këtë idenë këtu që është fantastike. Faleminderit shumë i dashur. Të uroj gjithë të mirat. Punë të mbar. Dhe shëndet. Mirë, jemi me Zogun e Tiranës. Po ku jemi Zogu? Po ku jemi zemra, ku jemi? Ja, temën për ty e kishim sot. E di, kirurgia plastike në fakt gjithnjë më shumë po mbështetet dhe po përqafohet. Jo, po do lën kundër shumë disa njerëz aty çfarë dush ti? Tash të vërtetë se të meshti po kryesin top listën e ndërhyrjeve plastike, po bëjmë botoksin, rrudhat nazolabiale, trajtimi prej rrudhave të buzëqeshjes. Po çfarë bën ne Zogu? Se ti zallohesh fare. Atëre. Ate, që far janë vijat nazo labiale, pa ti mbushim të vijat këtu, Aldo. Po pse i mbush këto? Unë në fakt jam, unë i mbush njërë në vit, jam bërë për të mbushur, pra nëse ju donin e mund t'i realizoj. Dhe mbasi i mbush t'i i këtë mbushme? E, në e të mbushet, është një shirin 1 mm, dhe 1 mm, më fa, 1 mm, gjysë këtej zemër, 0.58, 0.58, pra. O zogu, Po dëgjoj pak më. Ore, pse i bën që të ndërhyrë ti? Po çfarë i bën? Sepse edhe diçka, nuk janë ndërhyrje, po që janë trajtime estetike. Ndërhyrje në fakt janë gunda, apo veshët, rimodelime, ku se janë trajtime... Po dëgjoj pak, Zogu, po të rish pa folur ti, po të rish pa folur, nuk arritët të dëlloj do ti, je parë që më mrapë që? Unë jam parë, jam mrapë, jam dhe... Nuk është të kesh unë ndryshim. Jam brap, jam brap. E qartë, e qartë. Jemi vetë sportive sot, sepse fakt e masa e ka rikthyer dimrin pak sa shumë, sa në vërtetën. Jam veshur me një pak kompleta të zeza, edhe brekët i kam zeza, edhe kanatjere në zez, me përjaqin të kësaj jaketës brap shumë gjyrshe. E qartë, me qartë, për do mëndan nuk e di pse arrin t'i bëni, ti e qunë i vogël, në ti e 30, gjanën, po. Jo, jo, 20, për mos ma për nëndë promotion, të lutën, jam 20. Po pëse, më falë, i dashur i ty thash? O jam një zvet lute. Edhe njerë, i dashur i ty thash? Të dashur i të zemë si më jash, është pak më i vogë, normalisht, ka lidhje. Po sa është? Në nësi kanë djenja, ne kemi shumë dit lidhje. Po më lodhë dhe këmoha, edhe një për të pyrë, sa bjeqë është për burë? është 25. Atër që ka 5 vjetë me i matë se ty, me qënë se ti e 20. Unë jam 20, që është ka, sot jam 20 vjetë. E marrëve. Pra, ky është 30, a e është 25, s'ka në gjithë keqë ma, njifën gjithë botën, do më thënë, të lidhje të shumë. Qënë cika, e rëndësishmë është tjeni mirë, pa kushtë për përmoshën. Falemderit, ma, është e vërtet, falemderit. Jo, të trashgoj, në që them Falemderit, të mi presë, dy të mija janë me lakë. Sepse, kryesore e fare Zogu është që ne të pranojmë si qia. Falemderit. Tu t'kall jetë, tu t'kall të pranojmë, s'ka asë gjithë keqe. Apo jo, mirë shpirti, shko është triu pak me të dashurin, ndërko, i bie që dhëtë ambyllim, kam poshtu benonë, mirë. Në regullë, mbyllim programin për ditë e sotme, duke i ruar gjithve shëndetin, trut e kokës të vënd, pare nas pak më një anditin, kalofshi mirë dhe me kismet zotit, dëgjohemi e shikojemi sërish nesër në 7 minutë. Tung, tung.